E kështu që kjo është bindje e gabuar. Bindje tjetër të ndërruar vëllezër, se fjalët e pejgamberit alayhi salatu nuk na kanë rrinë neve të sakta. Shumë prej njerëzve ka thënë, kur ka folë pejgamberi alayhi salatu wasalam, pra në 1400 vjetë, e brez pas brezi, ti sa ka ardhur na është ndryshu sa herë. Pse sa i përmendon që fjalët e pejgamberit alayhi salatu wasalam janë sikur se fjalët e njerëzve që njeriu hala pa i thon mirë i harron fjalët e vet. Ato janë shpallje, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha Allah. Janë shpallje fjalët e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Shpallje nuk harrohet kallaj. Pastaj dietarët për me rujt hadithin kanë përdorur metoda edhe me teknikë specifike që vetëm me rujt saktësinë edhe përmbajtjen e fjalës së pejgamberit alayhi salatu wasalam. Saqë janë të njohura metodat e dietarëve që kanë përdorur rrugët, lodhjen mundit që kanë bërë. Veç një informat po ja jap të shkurt, rrugtimet që i ka bëjë Imam Buhariu për me shkruar Buhariu e Sahihun e vet. Nëse e masim me kilometrat sudit, del dikon 12.000 kilometra paravarësisht i ka bën rrugë. Me çka i ka bën? Me atëfar metron ekspresa? Ose me aeroplana për aeroport në aeroport? Një orë e bojnë fluturimin asat me aeroplan, kur të vim këto, do të me pushu 3 orë se jom lodhë jom këpunkt. Po pëse be e ke mojtë aeroplanin në shpinë? Tërsa Buhariu 12.000 kilometra i ka bën. Me devën kom, për me mbledh Buhariun, e Sahihun që e ka. E tjetëri mos flasim udhëtimet që i kanë pas. Pse e kanë bërë këto? Për arsye se Allahu ka garantuar se ka me rujt fjalën e pejgamberit alayhi salatu wasallam. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun fa Allahu. Na kemi zbrit për kujtuesin edhe kemi me rujt ata. Këtu shumë prej dietarëve, komentatorët Kuranit thonë se është për qëllim Kurani dhe Suneti. Edhe Suneti në rrugën e Allahut. Edhe sot ditë kemi Sunetin, që ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasallam. E tash bindja se janë rujt fjalët e tij mirë. Atër çka i thu që shtu ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasallam. Po ku e dim na është e saktë asoj? Mirë, hajde pi grohemi me nën ton se mina jon është më e saktë pastaj. A sheni? Çfarë bindje? Edhe pastaj i dëgjojmë hadithet, i dëgjojmë porosit, po. Kanë ndryshuar. Ece dije sa është rujt originaliteti i fjalës pejgamberit alayhi salatu wasallam. Është rujt originaliteti, mirë po sigurt është rujt për mbajtje e hadithit pejgamberit alayhi salatu wasallam. E kjo domethënë është bindje e gabuar pastaj. Karshi hadithit o na ma nuk e bojmë hadithin edhe fjalët e pejgamberit alayhi salatu wasallam pjesë të ndërtimit tonë, pjesë të karakterit tonë. Edhe mundet me ndodhë që një musliman i thu ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasallam është në gjendje me refuzu ose me shutu me goditjen e parë për arsye se e ka bindjen e gabuar karshi sunetit dhe fjalët e pejgamberit alayhi salatu wasallam. Pastaj pejgamberi ka folë. Pse ka